Është një ëmbëlsirë shumë e thjeshtë, shumë e hershme dhe shumë e këndshme. Se nëpërmjet qumshit I merr të gjitha. Tu ka marrë 900 gram qumësht, bashkë me qumshin I hedh një shkop kanele. Dhe e lej këtë të ngrohet, po duke e pas parasyve se qumshi të bëhe lagj, derdhet edhe hajta mbledhësh pasani. Dhe këtu kanë stafile. Po se keni mos e idhni, po kjo lloj recete e përmbajtë dhe unë marr një 2 lugë gjelle me hamenje, se e bën shumë të shijshme I tërheq edhe fëmit. Këto I hedh pak me ujë të vokët, edhe I lej të zbuten pak, dhe nga mbarimi I recetës I udh. Tashi që po merr është ngrohtë dhe qumshi, unë I hedh 4 lugë gjelle, ja. Jo me maj, po me mos e bo shumë të omër. Ja, 4. Me hamenje, s'ka noj gjë se sultjash është. Që të tretet, edhe të mbëlsohet ven më ven. Ashtu e lej dhe të ngrohet edhe pak. Qumshi është I nxehtë, gati me morval dhe e largoj. Ujë, afërsisht, ja, një gotë e gjysmë ujë. U kam miellin e orizit, edhe do t'i hedh 3 lugë gjelle, ja. E do t'a lej të zi avash. Do t'a lej me pak të zbutet. I hudh edhe 2 kokra kryp, se dihet që sultjashi shkon shumë me pak kryp e me pak sheqer, e bën shumë të shijshme. Kjo bëhet për arsye të zbutet mirë, të bëhet si qull, mos jeti ashpër. Sa të bëhet një masë e trash, e pastaj filloj dhe holloj me pak qumësht. Këto safilet që futa në ujë të vakët, marr dhe I kulloj. I vej një kartpicet për të mpiks pak. Masa është tamam, për 7-8 minuta. Marr dhe I hudh nga I qik qumësht, qumshin e nxehtë, siç e kam. Edhe e përzi, avash. Mos keni frikë se nuk bëhet topa. Tani marr dhe e heq shkopin e kanelës. Tashi veproj në këtë mënyrë. E përzi pak me rapsen e vezës. Sigurisht do bëhet me zjarr të avashët, që mos njisi poshtë qumshi, se Tirana I veverolet me 21, unë e maj me në që e vogël, dhe gjyshja jonë na lagte ftyrën me nga I qepse qumësht, të ftohtë sigurisht, kur shkonim lanim syt në mjes, se kishte ardhur pranvere, edhe hanim gjithë nga ky lloj sultjashi. E bonte me arra dhe me rrush të thatë, ishte shumë I mirë, po hiqte keq e shkreta se atëhere nuk kam pas kështu stafile pa bërthom. Me zi hiqte bërthomat që zbuteshin nga uji, pastaj hudhte. Këtu kam marrë një lugë niseshte, edhe 2 lugë me qumësht të ftohtë. I trazoj bashkë, si masë lirse. Ja, e rreth pak që mos bëhet kokriz, edhe ja hedh. Kjo është masa lirse. Me niseshte dhe me qumësht të ftohtë. Tashi e lej të marri pak vaj. Ja, tashi e mbaroj po. Ja, tashi fillun me dal, shikoni dhe vetë, lluskat. Për mua është e përfundume. Masi e heq, unë do hedh. Ja, stafilet.
gjithmonë, se është qumësht, ashtu i marrë dhe e zbradhë në për tasa.